Përshëndetje miq, janë bërë zgjedhje në Maqedoni ku faktori shqiptar nuk ka pasur rritje, është gjithmonë në kuotat e 1/4 të fitores, 1% më shumë, 1% më pak. Pak rëndësi ka, e reja është që koalicioni Aliametit, i cili është një koalicion prej disa partish ku janë pasarësit e Arber Gjaferit, në përgjësi pasarësit e ti material dhe shpirtror, si me ndu thashi, ose zjadini i Ohrit, i më fani, i Strugës, kanë qenë në koalicion me të. E reja është që ky koalicion ka dal i dyti, duke të i kaluar LSDM-n, pra të majtët Maqedonas, dhe kjo është një risi e cila në fakt vjen për shkak sepse ka një rënje të majtëve Maqedonas për shumë arsye, por ka bërë që këta të dalin forca e tretë, ndërsa Aliameti të dali forca e dytë me 14.7%, kuptohet që në koalicioni tjetër shqiptar ka dalë forca e katërt, nëse do ishin bashkë shqiptarët e Maqedonisë, do dilnin pa diskutim gjithmonë forca e dytë. Problemi është që të gjithë këta shqiptarë që janë jashtë Trojeve, nuk e di pse lozin si Europian, ndahen në fraksione, më skandalozët janë shqiptarët e Ulqinit, që duke qenë një popullsi pothuajse homogjene shqiptare aty, fiton një malazez, sepse shqiptarët se cili kanë nga një shtëpi, nga një parti në Ulqin. E njëta gjë vlen pak a shumë edhe për Maqedoninë, ku shqiptarët janë një popull të cilët edhe aty krijojnë parti dhe janë popull fluid në aleancat e tyre, në zgjedhjet që bëjnë. Kjo bën që mos jenë një faktor i rëndësishëm. Boll të mendosh që edhe në të kaluarën VMRO-DPMNE-ja, pra Partia e Djathtë Nacionaliste Maqedonse, i ka marrë për gjuna në koalicion shqiptarët, të detyruar edhe nga presioni ndërkombëtar për shkak të një formule bashkëtese që ata kanë, por kam frikë se do përsëritet edhe këtë radhë. Do përsëritet edhe këtë radhë, sepse kemi të bëjmë me një fitore shumë të thellë të VMRO-DPMNE-s, kemi një lloj rikthimi me inat të elektoratit Maqedonas, i cili përveç se dënon të majtën LSDM-n Maqedonase, dënon njëkohësisht edhe shqiptarët. Nuk e di a do ketë një koalicion të Maqedonasve me shqiptarët në qeverin e re, ishin treguar të padurushëm kundërshtarët e Aliametit që do thoshin që po bemi gati për koalicion, sepse nuk e dim a do bëjnë koalicion, por edhe në bëfshin koalicion, ka vërtetë një koalicion për faqet zezë. Kujtoj që kur ishte Gruevski në krye të qeverisë maqedonase, ministrat shqiptar nuk ju paguante as celularin, as makinën, i linte të vinin vërdall me këmbë. Domethënë për sa i takon shtetit Maqedonas, nuk i jepte asnjë favor. Lere pastaj për të drejtat e tyre të gjuhës në administratë, të drejtat e punësimit, të barazis ishin pothuaj se zero. Ishte një koalicion komplet fiktiv dhe në qovë se Gruevski nuk do ishte dënuar nga perëndimi, nuk do ishte bërë taratise nga perëndimi. Unë isha i bindur që faktori shqiptar do kthehej në një faktor që do përfaqësonte një popullsi që do cilësoj si një popullsi, si një racë inferiore, si qytetar të gradës së dytë, të cilët nuk meritonin shumë të drejta. Kam frikë se kemi një ringjallje të këtij projekti për vetë faktin që VMRO-ja thotë që mund të bëjmë qeveri vetëm, nuk kemi nevojë për koalicion. Kam frikë sepse ky është
një rikthim i Rusisë në Maqedoni, Bruno Debonea nuk e fshes simpatinë e saj për Rusinë. Pra kam frikë se është një rikthim i Rusisë dhe një rikthim i Rusisë nuk do thot as pak një lajm i mirë për shqiptarët. Dua të them gjithashtu që më vjen keq për humbjen e Ali Ahmedit, i cili ka defekte të mëdha, por është personi i vetëm, është njeriu kryesor i kontaktit me Tiranën. Ali Ahmedi gjithmonë ka qenë i vëmendshëm ndaj kërkesave të Tiranës, gjithmonë ka qenë i mirëkuptueshëm dhe gjithmonë e ka parë lëvizjen e vet në unison me interesat e Tiranës, pra të vendit am. Ndërkohë që kundërshtarët e tij shqiptar nuk janë të tillë. Madje për disa prej tyre kam idenë që ose të paktën atë informacion paktë që kam që janë më të ndjeshëm ndaj kërkesave të Turqisë. Veprojnë më tepër si një agjenci e qeverisë turke, e cila ka respektin tim më të madh, por gjithmonë mbas interesave shqiptare. Kështu që nuk mendoj që kemi një situatë mirë në Maqedoni, mbetet vetëm për të parë se si do reagoj Perëndimi. Mos harojmë që Gruevski ishte një njeri plot fuqishëm në Maqedoni dhe ishte Perëndimi ai që largoi ku natyrisht një ndim të madh dha edhe Tirana zyrtare, Edi Rama, i cili mblodhi Partitë Shqiptare dhe kryesori ishte Ali Ahmeti, që vendosi që nuk do bënte aleancë me VMRO, DPMNE-n, çka e çoi automatikisht në opozit atë, dhe pastaj i hyri qilizmës drejtësia Maqedonase. Mendoj që për shqiptarët ky është një kthim mbrapa. Pastaj do shohim si do zhvillohen gjërat. Ju falenderoj që më ndoqët dhe natyrisht gjithmonë ju rikujtoj të lini komentatuaj, gjithashtu të bëheni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritarëve dhe Rudina Xhunga. Faleminderit.